pintura que eu me dije, dessa pintura, as poesias que escreve, todas pregue, e madre Leonardo da Vinci. Eu acho que não tinha veçante só onde é que abre a exposita em linha de Rio de Bram, pintori Rinald Slova. Que o exposita, eu acho que é tímido, porque tímido e imaginado, criativo de pintori, de Rio, e se me põe capa de para, de segunda, é impressiva no botão de arte. Então, se ele, naquela exposita, se colhe a minha tabla de imagens que a pintora é minha pervoia. Que eu parecia ser arte na parietão dela, se procuri de papar serviço. Isto é minha arte, isto é o front. Autori na inconoje menja njenju të pukull artistike. Kjo ekspozite e parë e ti, e të jetë një shtytje e mundishme, një stimuli fort për një kontinuitet mbres lënës artistike. I dëshiroj me Rinaldit një punë të frishme, shumë ekspozita dhe shumë suksese. Më mërëma, desha vetëm shkurt, të falenderoj shumë për ekspozitën time dhe parë në qitetën e Dibrës, pasi kam pas edhe disa ekspozita kolektive jashtë Dibrës, por në vendikën time dhe Dibrës, nuk kam pas asë njëherë, është era parë, një përvoj shumë e mirë, i falenderoj të gjithë që kënë arë, dhe besoj se sa do pak dhe ju pëlqenë punimet, ju alëm të personi ju. Falenderoj edhe njëherë. Tudi branove që jetojnë në mërqetë e vendë tjera, dhe të autorëve të tjerë që kam shkruajtur për tjerë. Do të mundohemi gjithmonë të pasurim fondin e kësaj ekspozite, se që kjo është një këshmi e pasurisë shpirtërore të kemi. Kësaj pasurije i shtojmë nga viti në vitë, këtime të reja. Anëtarët e klubit letrar, Art Club, për një kore në të dishtë jo të gjatë, kërtuan afro 50 botime, nëmër kërë njaft indikativ për atmosferën kreative që së të rëmë në mundën tonë. Ti duhet i drejtuve zemrës tënde ka libra. Për te nuk ka një më të lartë të se libra. Unë të përdoja të trevoja syve të tukë, bukurinë e tyre. Shtëpia që nuk ka libra, i janë trupi që nuk ka shpirë. Janë këto mendimës të Cicerone. Lecimi ushqim mendjen dhe këto është Seneca. Njerëzit pushojnë se menduari, kur pushojnë se lexuari dhe këto është Diderot. Klubi letrar Lyb, në traditën e vetë për urimin të botimeve tona, dhëron nga një sasi të konsideruash me të librave, me të vetë më të shirë, që libri ka arin dhe rritëlizuesi. Kjesë të bukur shpresojmë se do të vazhdojmë për gjahë, për libe. Një falenderim të veçanë të shëve klubi artistik Art Club, Dretori të Palatit të Kulturës, Qendrës Kulturës Dibër, Komunës Dibër dhe dhe gjitha ta që kanë kontribuar në këtë ekspozit dhe në këtë ekspozit të libit dhe të piktura tonë. Ande! Për fillim një urojmë Rinaldit që kjo ekspozit të kesa më shumë vizitore dhe të jetë sa më suksesshme. Si mund dini me rastin e hapjes së ekspozitës? Me rrasin e ekspozitës si me të parë këtu, pasi është ekspozita e pare, jemi e në Dibër, në vendinjën ti me Dibër. Ndjen shumë i gëzuar, mund të them, i kënaqër me pranim e njerëzive të ardashve Dibran, që kanë ardhë në një numër shumë të madhë në ekspozitën ti me të pare, dhe ndoshta është një shtisje shumë e madhe për të bërë edhe ekspozita tjera më të tje. Kur dhe si ke njësër këtë profesion, si piktor? Profesion si piktor, do shta të them profesionin si me arë, mirem qishë në moshët të vogër,
kishë moshën e fëmirisë, duke vizatuar në për fletore e shkollës, duke vizatuar pasaj edhe në për provuar bloqet në orët e të artit figurativ në shkollë filore, pasaj me dëshirën për të bërë një artist i mirë film, me punimet të mira, kam provuar të pikturoj edhe para se të regjistrojmë në Fakultetin e Arteve në Teto, kam provuar të pikturoj edhe vetë, privat, kështu, për qef, edhe pastaj e arrita qëllimin, u regjistrova pas shkollës, pas e krita shkollën e mesme, u regjistrova në Fakultetin e Arteve në Teto, edhe atje e vazhdova drejtimin e pikturës, edhe ja vazhdojnë jetë profesioni pas fakultetit, profesioni artistit. Ku e meni frimëzimin si artist? Frimëzimin si artist e marë nga jeta e përditshme në përgjithësi, nga dhëdhi që ndodhin në jetën e përditshme, nga qyteti, më shumë se është Dibra është një qytet i cili ka frimëzim të madh, pasi ka një pesazh të madh, ka një lum, di lumeka, një liqe, ka bukurit të magnishme natyrore, nga jeta e përdishme njerëzive, nga alet e njerëzive, nga alet e popullit, në përgjithësi kështu. Nësa di unë, një akoma jeni në proces gjithësor, për rastin e vizatimit të artës etnike, në qytetin e Tetovës, mund na flitni pak për këtë gjyqin tuaj? Po, jam, ende jam në proces gjyqësor, për vizatimin e një loj, mund të themi një loj grafiti, për artën e Shqipërisë etnike, ashtu si kur e quajnë pala maqedonse, pasi ajo artë është thjesht për nder të 28 nëndorin, edhe nuk është se janë marur teritorin nga Maqedonia, Greqia, apo Serbia, apo ndonjë shtetë fëqin, po ajo është thjesht një artë në të cilën festohet dita e flamurit kombëtar. Në gjithë ato qytete që janë të shkruajtur në ato artë janë thjesht qytete ku banojnë shqiptarë dhe e festojnë ditën e 28 nëndorit. Po pretendimi nga pala tjetër, pala maqedonse, e pretendon një mënyrë tjetër të akuzuarit. Se nuk është sekret, a mund të flisni pak për të ardhmen tuaj? Sekret nuk është as pak sekret, për të ardhmen time, për momentin jam punoj në arsim, punoj si arsimtar i artit figurativ, do mundohem pak më të tje me kalimin e kohës, edhe të vazhdoj dhe një magistratur, edhe pse jo, të mbri lartë më lartë. Të rësë si në të ardhmen tuaj, falënderit për intervistën.